Sot, për herë të parë, e duar trokas Albinin dhe e vlerësoj shumë që ndryshmërinë e ti në raport me ato që ka thënë. Dhe në qovë se do vazhdoj kështu të mos e lejoj që loja të zhvillohet me humbjen e Kosovës, ai do të ngelet i pavdekshëm në historinë politike të shqiptarëve dhe do tjetë turp i madh për këtë do që do të pranonte këto lloj pazaresh për të marrë një pozitë apo një funksion. Një nga gjërat më pozitive që kanë njerëzit është të dinë të thonë jo. Po këtë, atëherë kur duhet, por këtë e bëjnë vetëm njerëzit e pakapur dhe të fuqishëm që nuk e shesin shpirtin. Përshëndetje, Alfred nga Shkupi. Dhe të lumtur në lidhje me paraqitjen e fundit që e poshtë në rrethin 4 orë, nuk e ndjeki, po ndonjëherë e ndjeki rrethin 4 orë, keni musafir ju dhe Mollah Milaimi. Mollah Milaimi ne ka kap një rrethi e madhe kundër Albin Kurti, do është boj gërdeqëm më në për ekranë televizive. Unë e kuptoj që e ka dëshirë tjetë gazetori Suedis, pa e ka të epruë vlasë, së është gazetori Suedis, e kërë e ka shu Kosovën e ka shu Pekatunit. Aja, endo është në trunë katonor, trunë katonor. Tjetra, të lumë të Alfred, ne kemi nevoj për një politikan që di me thonë ju, pavarësisht cili është, a është Albini apo t'i kushtjet. Tjetra, ja, dëgjone. E, shikoni, asë një përandëri në smame. E shemi njëtë si kuraj Hoxha, ai mullahu që e ka nisë me histori 600 vjeqore njëtë, edhe më lëmë laimi, kombin shqiptare nisë pete për andori jasë mëne. Milo, më lëmë laimi, shqiptarët janë shumë atë hershën. Milo, nuk është folklor, milo, biri vetit mas, milo. Ur, rejtja, që e ke për Albin Kurtin të qënë të shmendori, Molla mi lejmë, biri vitit mas. Asë në kohën në Ahmet Zogut e të Enver Hoxhës, asë në kohën e Fanolit e të Faj Kunicës, asë në kohën e Titos e të Fadil Hoxhës kombi shqiptarë, nuk ka pos njeri marrancë, abuzus, matrapaz, dalavergji dhe mëhus i qdo gjeje shqiptarë dhe i shkatrimit themelit shtetit Kosovës si kurse Albin Kurti. Ky njeri e ka quajt flamurin e Republikës të Kosovës flamur lara-lara. Ky njeri ka qenë kundër zhëtë iniciative. Ka qenë kundër... Po si pas te e po se te ki logike në Osokukës dhe me logiken tane, Kosova dhe me logiken Albin Kurtit, që nesër mund shkatrohet. Vesini që fari thot, a vrëtësakës, te ke logiken Osokukës. Nësa ku ka se Mollah Milaimi është mësuar na për intervista në prekronit të dhe gjalli, me shpërqendru dhe mendje vetëm në përvasha, në përvasha. Lejmë, nuk jasë gazetori Svetis. Vërtet kjo rrejtje patetike që i ke kundër kryi ministrit Kosovës të ka të shurë në qëmëmërin matë mëllë dhe një herë ndoshtë edhe pesrije ka fojtë. Piri vetit masë, o, Milaim, piri vetit masë. Ekzistenca jetike e kombit shqiptarë dhe Kosovës varet ekskluzivisht nga Amerikanët dhe nga Bruxelli. Në qovë sa ta në e këtejnë shpinën, ne për 24 orë shuhemi si kombë dhe shuhemi si shtetë. Pra ndaj dhoshtë zotë, ka ma shuhemi si bura më kembi, jo si zvaranikë si shtu ati. Kërë jemi të Amerika përëndinë,
Ja kthen shpinën, nuk ja kthen shpinën. Deshtëm ne, apo nuk deshtëm. Kumbi shqiptare ka formu Perëndia, Zoti i qieve dhe i tokës. Ne jemi alat të Amerikës, ne duam Amerikën, ne nuk jemi në provenientën slave. Amerika do të me kuptu, këtë Amerikante kuptojnë këtë, po mëlla mila imi nuk e kupton. Ose e kupton, po do mi friksu. Shuar si bura me punë këndor, se sa të dorgohia, të dorgoh vendin të arme pashe. Pas ordis natës, burnia, burnia. Edhe Shqipërinë e kam bajtu bura si oto kuka, jo bura si puna tënde. Burnia, burnia të regohet vetëm për para grave tona, po këto burni të tua të Albin Kurtit nuk lejnë as 5 pare për para Amerikanëve dhe ndërkombëtarëve. Milo, kur ka qenë Shkodra qytet, Milo, kur ka qenë Apollonia qytet, nuk ka pas Amerikë, oh, molla Milaim, nuk ka pas. E oso kuka, logika oso kuka. Logika jote e shkatron kombin shqiptar, e shkatron shtetin e Kosovës, të tata me bindje absolute. Nuk ka nevoj Kosova dhe Shqipëria për poezi, për kong me qipteli dhe për patriota që bojnë thirje pa asë për traktar. Të regulles. Asë për traktar s'ka nevoj. Nuk është inxinjer më la Milajnë, është më la Renci. Më la Renci se kërë këtë më la atjerë që gjithë. Alfred të lumë, nuk në adohën asë traktarë. Përshëndes, Allah të shofë që ja kishe palu mirë më la Milajimit të rejfi 4 orë. Dhe jo që e dini që ka është rejfi 4 orë në kubë. Dhe merat kubën adin, në kubën edhe ndonë delë si kryqë, janë 6 dimensione. Më la Milajim, unë nuk hi në kryqë, nuk hi në kryqë. O, më la Milajim, dhe rivetit masë. Edhe, mos u bani gërdiqëm, folë diçka tjetër. Ma mirë folë për vahësha, se ki që në folë për vahësha dhe rëtë. U shkurit, o molla Milajim, o molla Milajim, përshëndes edhe ti nga shkupi këqire, që është e fundi që ta përmeni emën të ikon, se s'kam qërë mund kopë musmija jote, mu morë me molla Milajim, me molla Milajima të sojit ta. Tumë.